Dikush, dikuj po dashkan këtë dinin tonë mi kallzu se s'e ki n'rregull. E pi hoxhallarëve s'e ka në rregull, qaj çka e ka vendos me ushqi xhematin e vet me 15 minuta. Edhe na hala s'e kemi kuptu me 15 minuta çka i thotë këtyve muslimanëve. Na hala s'e kemi kuptu me 10 minuta çka ju thotë xhematit. Na hala s'e kemi kuptu se la darkën me nejt edhe me ju kallzu muslimanëve se mirë jemi shyqyr pi Zotit na qëto pari. Na qëto pari mirë jemi, çka jemi, çfarë mirë more vlla? Unë hala s'e kam qartë atë mësusin i cili shkon te shkolla me dhonë mësim edhe vanohet një gjymës minuti në orë. Unë nuk e kam qartë kush a ki mësus a thu. Çka një gjymës minuti në orë vanohet. Unë nuk e kam qartë kush a ki mësus a thu, sipas normave islame, del një minut para orës pi klase. Ki zëmë, ki e shka a tu i bo popullit, ki a tu e çu popullin te poshtë. Pra, masi mësusi, një minut edhe gjymës minuti s'guxon me u vanu në orë. Masi mësusi gjymës minuti s'guxon me lishu orën përpara. Mjeku n'sallën e vet gjymës minuti nuk guxon m'u vanu. Drejtori i shkollës një sekund nuk guxon m'u vanu. Drejtori i fabrikës në organizatë dhe punëtori edhe rojtari gjymës minuti nuk guxojnë m'u vanu. Ki sistemi kujna a pra? Ki sistemi asht i Allahu Xhelle Xhelaluhu, ki sistemi a islam.